Jo normal. Çok anlayarım. Ku te jo? Nga Bocë, Tabijës. Ku je ti? Nga Bocë. Nga Bocë. Veç pak, mu po m'lam për shtypje shumë vesha jote. Jo mushtar, ju që kesh më konë, okay. Mushtar i Kosharës. Wow. Mi kam 10 lop, 15 vjeta. 10 lop edhe 15 vjeta? Vjeta. Shesim të umlin maz, ta na i ki bio. Wow, so mira. S'kem nevoj kur gjo. Ti so vjeqar jeti? Unë jem që tash 55 vjet. Nuk po duk është bre për 55? Jem, e kam shumë mjekrën se shtu dokna, se po. Ndështa duke u shqy bio? Po, bio të umlin, maz bio, gjall bio. Të regëm rinia, e kalon tash bujtësin? Të në nga botës janë. Jo, a? Ja. Po punojnë halo? Punojnë halo. Ka një i ka me ka të dhe të supa, lënë për 70, ka venë, lëjë, të në i kemë. A kënë të ndonjë mesaj për tri që po elëshojnë Kosovën? Jësëm më sënëshënë i Kosovën, se pa Kosovë s'ka të gjallë. Kosova të në i ka, ma mjësë në Gjermëni. Okej, okay, po jo? Njëtë. A kënë ndonjë mesaj për tri? Valoj, kush i ka mundësit me ne këtu, kush si ka? Le dele të përva fatin, që me botash. Po tu që atje jenë mundësit ma të mira me bupare, a? Mas porti është siguria e shëndetit, shamull vrash, a diçka këtu vrash, si jep kërkush përgjësi. Ti bjen shamull shefi 1.000 euro, 2.000 euro, që ka me bojem me tu? E shamull atje me bo me pas aksident, atje bagusht e një jetën e gatë, familja jote, e trashigon, e këtu trashigon ku gjo. A për merë ka një baklov? U mërë me një herë. Ju buft mirë, merë edhe të një baklov. Në vëllojnë që dërë milion të abak diçka veç pare praloj. Po mërë, së problem, edhe pare. Po për milion, ajë. Sa të dush. Këtë është kartela që a pas ke bëllë. Më kejtë bëllë. Jo bre, ajë gare për bujna, ajë s'ka problem, shumë falem dire. Jo, falem dire. Shumë falem dire, jo, shumë falem dire. Na veç pak, jo, pasha zonë. Shumë falem dire për juve, shumë falem dire. Shumë falem dire. Unë a duhet me zbatu. Shumë falem dire. Hej, 20 euro në alën tabak. Veç nuk i pranum se me gjithë zemër këtu Ilona. Falem dire shumë. Ju boft mirë, qësë edhe për këto? Ty s'po të pësë që veç marë një baklo. 25. Ti qëtash mi qatë një 50.000 euro qëto. Po, vish mi pong. Qëka dhe im pong. Okej, nuk po dëllë me full. Po vazhdoj me të tjerë. Edhe o zot, kur po i shoh do që po rri kështu serioz.